Luizi i ka folur për Top Albania Radio për lidhjen e dashurisë me Kiara Titon, por çfarë shuan Luizi tek Kiara tani që ka nisur edhe bashkëtesën? Kryesorja që ajo ka besim tek unë dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, është vështirë sot i besosh dikujt dhe Kiara si besoi dhe jetën time. Jam njeriu më me faqe kam në krah. Si kanë të ndara punët e shtëpisë, dysha me komentuar e momentit. Punët e shtëpisë i bën Kiara, ajo gatuan hekuros, tregon Luizi duke qeshur.